Kryetari i Odës Ekonomike Amerikane në Kosovë, Arjan Zeka, ka qëndruar në Gjakov për të udhën mbështetje kompanive kosovare që eksportojnë mallra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai tha se është vetëm komodita që eksporton rreth 200 milion euro mallra kryesisht për te Atlantikut. Kryetari i Odës Ekonomike Amerikane në Kosovë, Arjan Zeka, ka vizituar njërën nga kompanitë që dallohet për eksport të produkteve kosovare në tregun e jashtëm. Zeka u shprej lumtur me arritjet e kësaj kompanie, e cila sipas tij eksporton rreth 200 milion euro kryesisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shprehemi njohjen tonë për një pundhënës të tillë, sidomos duke e ditur që papunësia në Kosovë është relativisht e lartë dhe shembuj të tillë si komodita besoj se duhet shohim jo vetëm komunën e Gjakovës, cilës marim informatet që tashmë dhe struktura ekonomike ka ndryshuar në masë të madhe me futjen në funksion të kapaciteteve të plotat të kësaj fabrike edhe natyrisht planet e saj për të ardhmen. Kjo pjesë na bën jashtëzakonisht krenar për gjithë angazhimin e madhe që kemi pasë si kompani dhe si korporatë në përgjithësi. Gjithashtu edhe rritja me hapësira të reja punuese në fabrikë që do tjetë rreth 500.000 metra katror, gjithashtu dhe numri i të punësuarve që rrjedhë dhe mirë do të vjen edhe nga rritja shitjeve dhe hapsirave. Si pas zyrtarve të kësaj kompanije, numri të punësuarve tashmë ka arritur në 4200 punëtor, për drejsa kjo numër pritë të rritet gjatë vitit të ardhshëm.